në 24 orë informojnë qytetarët e Kosovës në njërë objektive, apo në njërë sa so ma profesionale që mundën dhe të mbyllë dhera dhe të kërsnohen me largim nga puna, nuk ka lidhje me vendet kusë ndonë ligji, po ka lidhje me do vende cilët kënë besu që Kosova u a ka këthy dhe kur nuk do tjetë pjesë të tynë. Kjo është turp për Kosovën me e folin këtë fazë, jo ja vëtëm për medium cilën dush, me të flasën për cilën do që vetëm se nuk më pëlqen lajmet apo mënyra e lajmeve që i jep me i, me i kërsnu njërës dhe me o mbyll, kjo është një skandal në vete që nuk ka kur farë komenti. Shprej qardi që pëndodhë sot kjo në Kosovë dhe po pëmdu po këse kemi më rinë një fazë ku shumë njërës duhet me mbed me të vazhdu me shprej ke qardi edhe për diplomacinë tonë, me shprej ke qardi në gjitha fushat e jetës për ekonominë tonë, për ato, për debatin publik, për gjithë shka që ka përshojmë gjithë dhe ditë në përmediumet Kosovës. Zotë Arifi, se juve keni qenë gëgja shumë i përfshirë edhe në diskutimet në arenën në ndërkomtare, qërdo i majhë është kë pikresht për shtetin e Kosovës? Veç një diskutimi për një qështë të tilë, mbyllja eventuale ose heqja e licences potencialet të një televizionin, këtë rast televizionit më të bandë vend -band klenë Kosovë? Jo, dhe njëherë në një përvojt në gjashme, një, dëp, një evro deputet ka pas thonë në Kosovë për një fenomen që s'pëdu me përmen këto, që një fenomen negativ që ka ndohë, ta nuk po muj me marë me men që njerëzve cilve ju u konfol në për e, koridorit e parlamentit e propjanë se Kosova kur nuk do tjetë kështu, sot kërë për shëhë lajmet po të me rohnë dhe s'pëdi që ka me ju thonë tashë. Kosovë po ndohë një disa veprime, që nga perspektiva e mejgjëve të Kosovës, janë të e pyët drehtën, a është kjo Kosova, a janë këta njërës të Kosovës, a janë këta njërës të viteve në dhejta, a ju kujtojët ajo liri, pavarësi, demokraci, a ju kujtojët ato fjallë që ne e, mitësia me shtetët e bashkurat të Amerikës, rruga jo në drejt integrimeve evropiane, e, bashkimit evropian, a janë këta të njëtit njërës që sëtë po thonë që aqë më bënë që ju më vendos një mund sankcione ekonomike, aqë më bënë për mendimin, unë jam shtetë sovran, unë vendosi këtu dhe ju shkoni ku dëni. Oshtë një, osh një imaj, një dëm shumë i madhë. Unë besoj se këtë dëm dhe të reflektohet gradualisht në gjithdo raport në tërkomtar, të përfshi prej raportit eh, të eh, progresit, eh, prej gjitha raportet që kanë të bojnë me lirin e shprejhjës e medjave, nuk mund është me arsëtu kur, asë një vend nuk mundet me arsëtu mbyllin një mediumi nacional që ka të punësuar 250 njerës për shkak se në regjistrim të ati biznesi ka pas gabime. Unë mui me marë me kuptu shtetin, se thotë që gabimet jenë të nivellit të rëndë dhe mund edhe të kuptoj qdo shtetë edhe demokratikë që denojnë për shkama me, me, me një denim administrativ financiar për gabime dhe lëshimet tila, por që të kërcënohet një medium me mbyllje, kjo është një skandal që është për fatkeqë këtë që vetë që po, po debatojmë këtu dhe vetë vetëm që po diskutojmë për këtë temë është një krimi në vejhte. Dhe për mos i ikur, zoni Arifi se ndoshta edhe dhe qëllimin e disa raste pra është të pikirisht kjo që paga shumë edhe të ndryshohet diskursi diskutimi, diskursi publik dhe të këthejet paga shumë vëmendje të këshvidimet të tjera. Zoni Arifi,